Ministria përpara të merret këto masa, minimalisht duhet ngritë një komision specialistësh. Unë kam thënë edhe diku tjetër që jam i sigurt që ke shkresa ministrës nuk besoj se është marrë opinionin e drejtorisë përgjithshme të policisë, sepse kthehemi te kriminaliteti, kjo ishte baza e saj. Përveç kriminalitetit në qytet është shumë problem. Si do reagonte shefi policisë nëse do i kërkoje, nëse do i kërkoje mendim? Nëse ishte profesionist nuk duhet ta pranonte. Pra e thash, ngritni një komision, një specialist rrugësh, një specialist të energjisë elektrike, një specialist policisë, sepse në autostradë, ato rrugët e kategorisë parë që kemi ne, domethënë janë pjesë e kodit rrugor ndriçimi, domethënë. Pra duhet në kur vë shpejtësin 90 ose 100 km/h, ke parasysh që atje është duhet të jetë kushtet e ndriçimit. Në moment që ti ndërpren ndriçimin, minimalisht pasaj duhet marrësh masa të tjera, tabela fosforescente, gjitha domethënë dhe në fakt para disa ditësh pati disa aksidente kështu në seri domethënë për ndriçimin e rrugës, kush përgjigjet për jetën e këtyre, nuk mund të thuash tash vendos unë kështu edhe nuk pa, i kemi. Pa marr mendimin e ekspertëve të tjerë doni. Po më mbase e thash domethënë këtu ha diskutime edhe pjesa ligjore pse, sepse thash një shofer nëse aksidenton një njeri, domethënë në kushtet e mungesës së ndriçimit i ulet shumë sigurishmëria dhe mund të marrë pafajësi dhe e ka domethënë drejtën për ta marrë pafajësinë në momentin që një qytetar i ndërpret rrugën.